Borçi. Përshëndetje për gjithë të praneshmit, përshëndetje për D4D, Dobri Manazogu, të cilin e falenderoj për këtë punë dhe për këtë nisë, është një nisë me mirë, e cila definitivisht kërkon një studim shumë atë thellë për atë se ku qëndrojmë ne si parti në profilin tonë politik, dhe në fakt në është konteksti Kosovës në raport me këtë temë. Po e nisi prezentimin tim të shkurt, do të më ndaj vetëm në dy tema me trajtu për shkak se s'ka kohë, janë veç 3-5 minuta. Po e nisi këtë prezentim duke e citu një profesor timin, Andrew Nixon, i cili kur spjegonte për profilin e partive politike në Angli, u ngritën këmbë dhe thoshte kështu. E djatha në Angli e ka pozicionin këtu, po kur i shohim për pilimin e politikave që i kanë për qeverisje, ato vinë këtu. E njëjtë, kur shohim qeverisjen e Blairit që qëndron në të majdën këtu, që ose ja shohim politika që i kanë dëmorë për shumë vite, ajo vjenë këtu. Çka dua të them me këtë? Dua të them që konteksti i shtetit, respektivisht trendi zhvillimor dhe projekcionet e qeverisjes se si e shohin rolin e shtetit në raport me zhvillimin varet shumë. Në veçanti për shtetet në zhvillim dhe për shtetet në tranzicion si që është Kosova, profilizimi i qartë politik, neoliberal, apo i majtë është se pak saj pamundur. Që ose një subjekt politik që ndronë për verat e djata, në që ose varfria është ka që madhë, në që ose roli shtetit du të me qenë shumë i madhë për me subvencionu shumë sektor, atër gjithës ishë shumë politika shkoj në atë favor, që ose kuj vetëm një vlerësim të politikave sociale, Ministrisë Punës dhe Miqenie Sociale, atër e shkojm, do të është paka shumë e pamundshme me bo një pozicion qartë. Me gjithat, ku është alianca për armin e Kosovës në kërtim, po du me undal në dy fusha, si kemi arë dhe të në mëndon pozicioni yn, dhe cili është qëndrimi yn në disa sektor, po e marë shëndetsinë dhe pak ekonomin dhe një shemblë se kemi zbakthu këtë në qeverisen ku kemi pas mandat, qeverisen komunale. Ne dhe tëtë pas kuvendit që kaloj, jo të funit, për para funit, kemi hapë një debat mrena partis se cili duhet tjetë qëndrimi yn, duke marë parasysht alianca është këmiru në dy mitën, ka qeni koalicioni partive politike, pas taj dhe tëtë është këthy në një subjekt me identitet dhe vetën. Këtë kuptim, ka pas një debat me ena partis, me ena këshillit drejtuesi, për mendi Leoni ta që me ka debat, ka pas një debat dhe në këshillit drejtuesi në kryesi, dhe do të kemi profilizu për drejtimin tërë të qendrës të djathë. Po ashtu, si që edhe po shijet dhe nga vlerësimin që e ka bot i fordi shijet se në shumicën e pikave qëndrimi jynë është koqa i sakt në raport me qendrën të djathë. Pra, si subjekt politik, i qendrës të djatë, alianca për armin e Kosovës, e ka një pozicion relativisht të qartë se cili është roli i shtetit, këtë rast i qeverisë në zhvillim, dhe cili është roli i njerit në sektorit privat në zhvillim. Po e marë do të dy elemente, elementin e qeverisës, ne qëndrojmë për një qeverisje më të vogël, ne qëndrojmë për një qeverisje që është ma e limitume dhe ma liberale raport me tregtin dhe me atë që u tha edhe me raportin e taksave, po një dhe në ko, ne qëndrojmë që saj përket ekonomis rol shumë të madhë në zhvillim dhe shumë ma liberal të jemi në raport me ekonomin, në raport me njerën, në raport me ndërmarsin. Dhe në këtë kuptim i gjithë debatit që vjenë për zirët ashme parlamentare, fokusohet, do me thonë, në këtë aspekt, fokusohet se si të jetë roli i shtetit shumë i fuqishëm në raport të stimulimit të asaj që quhet shtetin ndërmarsis dhe asaj që quhet ekonomis që mendojmë që në këto vite ka qenë jo i mirë. Po e marrë dhe një sektor, sektorin e shëndetsis, ju e dini që do të vëtë grupi ynë për shëndetsi, ka qenë jashtëzakonisht aktiv në raport me, do më thonë, me qëndrimet ona që i kemë, ne në saj përket shëndetsis mendojmë se duhet të jepim një fuqi të madhe saj përket ofrimit e shërbimeve sektorit privat, edhe në këtë kuptim do më thonë politika tona shëndetsore shkojnë në këtë drejtim dhe këtë e këtë bërë publike dhe këto jenë të parasitura edhe në
do të të dhe në dhe faqen të në dokumenta që i prezenton vetë Departmenti Shëndetësisë. Si kemi zbatu këto në praktik, duha të marrë betër një shambull, shambull të për i mirë, se si kemi futë në funksion sektorin e tretë, në këtë rrasë dhe sektorin privat, për sektorin e organizatave dhe sektorin është Suareka, Veronda, atje dhe tëtë në, për shambull, në raport me menaxhimin asaj që shu ofrimi shërbimit patronazhit, ne këtë e kemi kontraktu të sektori i tretë profesional, të Karitasi dhe të gjitha këto shërbime do tëtë komuna i ka kontraktu dhe për mes këti sektori i ka ofru të qytetari. Tutje, krejtë sektorin që është dërlir me organizimin dhe menaxhimin e gjarjeve kulturore, njëtë në kodë dhe Veronda e ka kontraktu për mes organizatave profesionale. Qëka duar thëm? Dua të them se jo të mos dëshmëresht shtetit duhet merë të gjitha përgjithësit në biofrimin e shërbimeve. Kosova tash e 14 vite është e lirë dhe në këtë kuptim shumë organizata edhe lokale, mirë për edhe sektori privat është avancu që të merë përgjithësi në ofrimin e shërbimeve dhe për mes kësaj dhe të kontribuim në zvoglimin e shtetit dhe rolin e shtetit dhe qeverisjes në zhvillim. Ko e përmbyllim dhe të të natë që e nisa në një shtetë ku parfria është ka që lartë dhe ku skema sociali e në ka që të larta është prapë, po këthinat për Niksoni, është prapë e pa mundën me nejtë vetëm neoliberala për i djafë, po të jetë në kohë në një shtetë ku administrata e shtetit është tërmbush me njerës që punojnë dhe që shojmë se faktura e shërbimit civil është jeshtë zakonisht e modë, është e pa mundshme që shtetit në mëronë ta këthejmë në funksion të punësimit për shkak se mo nuk ka vend dhe në fakt e vetëmja mundësi është aja që quhet i parfor me hybrid governance që e kanë përdorë shtetet kryesisht edhe që në që në Azinë e Jugu si Korea Jugorit, njërë që të shtetit të këthejt në një fakt një koqiri për sektorin privat për me prodhu zhvillim, kjo kryesisht është e aplikushme në shtetet tranzicion dhe shtetet në shtetet. Edhe njerë farim dedit, përgëzoj këtë të në qosë e kanë të njerë.